është dënuar me 12 vite burg Elvis Hoxhaj dhe me 8 vite shoku i tij Ditmir Arifi, të dy të akuzuar për vrasjen e të riut Hermes Beqiri. Gjykata e Shkodrës ka shpallur fajtor dhe ka dënuar me burg dy të rinj Elvis Hoxhaj dhe Ditmir Arifin për vrasjen në vitin 2017 të bashkëmoshatarit Hermes. Në përfundim të shqyrtimit të çështjes, gjykata dënoi me 12 vite burg Elvis Hoxhajin si autor i dyshuar i vrasjes dhe 8 vjet Ditmir Arifin si bashkëpunëtor. Vendimi u prit me lotë nga familjarët e dy të rinjve të pranishëm në seancën e fundit gjyqësore. Avokati Elvis Hoxhaj tha se vendimi është marr pas një provë shkencore. Sa i përket vendimit sotshëm, gjykata shkallës parë ka gabu, është i vetmi person që a dënu pas i prof shkencore, jemi në kushtet që pak do ishte minimumi mund që një prof shkencore, prova shkencore nuk përputhet me prova fizike, vërtet ka pas një luhatje në fillim fare që Elvisi ka pranu autorsinë e krimit, por kjo nuk përputhet me provat që ne kena disponuar më vonë. Vendodhja me antenë e Elvisit në datën 4 nëntor 2017 në orën 7:30 nuk e përcakton fare vendin e ngjarjes. Arma të cilën ja kap në dorë nuk përcaktohet që është arma e krimit. Dhe kështu që nuk kemi sot as i provë shkencore. Plus nuk ka pas as barutë në dorë, as barutë në fytyrë. Dëshmitë e bashkëpunëtorit unë nuk i marr për bazë, unë marr për bazë me avokat, unë marr për bazë vetëm prova shkencore. Prova shkencore që po flasim sot nuk ka dhe nuk ka as i gjykatë jo në Shqipëri, jo, pas në vendet të treta, që do të ndonë një person pas i provë shkencore. Në këto lloj kushte që jemi, detyrimisht do ta apelojmë çështën në gjykatën e apelit. Krimi dyshohet se ka ndodhur pas një zënke, për një kapele të cilën të rritja kishin vënë në kokë njëri tjetrit. I dyshuari Hoxha pretendon se është rrarur nga Beqiri dhe kjo kishte bërë që të shkonte në shtëpi dhe të merrte armën për të vrarë shokun. Ditmir Arifi ka deklaruar në polici se ka qenë Hoxha ai që ka vrarë Beqirin. Viktima i ka marrë kapelen Elvis Hoxhës dhe i ka thënë se nuk dua ta jap më dhe më pas ai e ka sharë Elvisin duke e goditur. Në vijim Hoxha ka marrë në motorin e tij Ditmir Arifin dhe janë larguar nga aty për të marrë një armë automatikë.